Rikthehemi në program Mish, tani do të flasim pak për ndërkombëtarizimin e arsimit lartë. Për shumë kush prej jush mund të jetë një term ndoshta i panjohur, disa kanë qenë kontakt. Çfarë do të thotë që studentët dhe pedagogët e universiteteve lëvizin në mënyrë të lirshme nga universitetet shqiptare drejt atyre europiane, por edhe më gjerë. Prej vitesh universitetet publike, por edhe ato private në Shqipëri, po e aplikojnë gjithmonë e më shumë këtë proces, le të themi shkëmbimi, nëse dikur bëj fjalë vetëm për të shkëmbyer student, për të marrë eksperiencën e universiteteve si motra jashtë. Ndërkombëtarizimi arsimi i lartë përfshin edhe pedagogët në mënyrë të kenë këtë lëvizjen e lirë për të marrë dhe për të sjellë atë frymën e cila i duhet jashtëzakonisht shumë universitetit shqiptar dhe përgjithsisht sistemit arsimit të lartë. Prioritet sigurisht janë çështjet e ndërkombëtarizimit që mbi gjitha janë zgjedhur edhe nga maturantët për ndjekur që shkojnë në shkollë të lartë për herë të parë, është komplet një atmosferë e re, është një habitat i ri, le të themi, edhe kjo frymë mund të ndihmojë jashtëzakonisht shumë. Ndër vite Universiteti Evropian i Tiranës ka padur në fokus pikërisht këtë që do të flasim sot, ndërkombëtarizimin. Ka strategji ndryshme, ka objektiva që duhen arritur dhe për këtë do të flasim në program në këto momente me dekanin e Fakultetit të Shkencave Humane, Edukimit dhe Arteve Liberale pranë UET, pedagogen Belina Budini, që është edhe ish dysha ime, mirëmëngjes, mirëse në program. Gjithashtu dhe me Ketrina Çabirin, që është drejtoresh e projekteve dhe partneriteteve pranë UET. Mirëmëngjes, mirëse vini në program. Mirëse na erdhët. Pak atmosferë shkolle dhe në fakt jemi fikse në momentin e duhur për të kthyer disi edhe në nostalgji, sepse do të flasim për diçka që në brezin ton nuk ka qenë në fakt edhe sa mirë që është, po çfarë do të thënë ndërkombëtarizimi i arsimit të lartë? Ju thoni që nuk e keni mbritur, po unë besoj që një përmas të ndërkombëtarizimit në UET, ISLI për shembull, e ka gjetur që më përpara. Sepse pikërisht duke shpjeguar konceptin e ndërkombëtarizimit, duhet të theksojmë që ka të bëjë me kurrikulat në radhë të parë, ka të bëjë me cilësinë e arsimit të lartë në radhë të parë. Do të thotë sipas modeleve perëndimore, sipas modelit anglosakson, sikurse është rasti në Universitetin Evropian të Tiranës. Kështu që programi marrëdhënieve publike dhe komunikimit që ke zhvilluar në UET në klasë është në fakt një program që është modeluar, që është themeluar sipas një modeli perëndimor. Pra fiks është modeli anglosakson. Në kuptimin e kurrikulës së lëndëve që studentët kanë ndjekur aty, në kuptimin e metodës së punës me studentët në leksione, por edhe në seminare, pra natyrës interaktive që ka pasur gjithmonë mësimdhënia në UET. Kështu që në këtë kuptim ne kemi në traditën e UET-it që në themelim që të ta ketë dimensionin ndërkombëtar. Pastaj pjesën e projekteve, pjesën e shkëmbimeve, pjesën e sotme që ka marrë ndërkombëtarizimi në kuptimin e shkëmbimeve studentëve, po dhe shkëmbimeve me stafin, pa dyshim që dimensioni është shumë më intensiv. Për ta kuptuar edhe më shumë, Ketrina për shumë në e shpjegot ti, kur themi ndërkombëtarizim, shkëmbim, bëhet fjalë vetëm për pedagog, student apo staf, apo çfarë përfshin tjetër? Në fakt është shumë i gjerë se kaq. Siç e tha edhe Belina, në një botë globale sot ne nuk mundi shmangemi ndërkombëtarizimit të arsimit të lartë. Domethënë ne po ndërkombëtarizojmë çdo gjë. Ne po përpiqemi të integrohemi në Bashkimin Evropian dhe ky në fakt është një lloj integrimi në Bashkimin Evropian, por është një lloj tjetër, është apolitik, por është shumë sistematik dhe shumë funksional dhe shumë i qëndrueshëm. Ne nuk shkëmbejmë vetëm staf dhe student, ne shkëmbejmë kurrikula, Belina e përmendi, shkëmbejmë kredite, shkëmbejmë projekte, shkëmbejmë kërkimin shkencor me njëri tjetrin. Bashkimi Evropian ka një program i cili quhet Erasmus Plus. Ky është programi numër 1 për sa i përket shkëmbimit të stafit dhe të studentëve. Shqipëria ka aksesuar këtë program me vite dhe nuk ka shumë, kam diku të rreth 3 vite që akseson plotësisht. Unë do i përmend ca shifra që ju të kuptoni se sa e rëndësishme është kjo. Jemi shumë dakord. Për Erasmusi funksionon me periudha programore, pra 7 vjeçare. Për 7 vjeçarin që po lëm pas, që është 2014-2020, programi i Bashkimit Evropian Erasmus kishte 14.5 miliard euro. Në funksion vetëm të shkëmbimit të stafit dhe studentëve. Për vitin që ne për programin që ne arrim, që është 2021-2027, është dyfishuar, janë 30 miliard euro të bëna në dispozicion. Dhe Shqipëria është e hapur për t'i aksesuar kur do të ketë kohë dëshirë. Si qëndron vendi ynë krahasimisht me vendet e tjera të Ballkanit në këtë aspekt që ti sapo na sqarove? Do të thënë në këto projekte që ndërkombëtarizojnë arsimin. Në fakt Shqipëria, ta themi të vërtetën, nuk është vend pionier. Nuk ka qenë dhe ende nuk është. Serbia e ka mbajtur flamurin për këtë, por ajo që është më shumë rëndësi për Shqipërinë dhe që mua më bën krenare është që ne jemi gjithmonë në rritje. Do të thotë, në dy aspekte. Përmirësohemi. Përmirësohemi.
Çdo vit e më shumë ne çojm student jashtë dhe marrim student që kryejn periudha shkëmbimi tek ne, pra semestra në Shqipëri dhe në UET konkretisht, të pak me që unë kam shifrat e mia. Më përpara janë çuar me dhjetra, tani janë me qindra student që shkojnë dhe studionë në universitete partnere europiane. Një tjetër tregues është që Shqipërisë gjithmonë e më shumë jepen role drejtuese të projekteve të mëdha, që janë me konsortium me 15-16 partner. Për shembull, UET është drejtues i një projekti 1 milion euro, quhet iViva, dhe projekti është me 16 partner, është 3 vjeçar dhe është një sfidë jo e lehtë. Që thotë ju shohim mirë. Dhe ky është një besim i madh që BEA i ka dhënë Shqipërisë. Konkretisht, duhet të thuar tjetra që nuk është vetëm numerike e gjitha kjo, sepse në fund fare janë shtuar shumë mundësitë. Kjo të thotë që edhe individualisht shumë pedagog, student mund të ndërmarrin nisma të tilla, parat janë aty, opsionet janë aty, ideja është të krijohet një traditë e këtyre shkëmbimeve. Dhe kjo ka munguar në ç'është e vërteta, por është intensifikuar shumë. Dhe sigurisht jemi vetëm në hapat e parë drejt kësaj gjëje. Absolutisht, por hapat e parë drejt një rrugë të mirë. Drejt një rrugë të mirë, drejt asaj që është e duhur, por që do vi dhe me limitet e veta, me kufizimet e veta. Absolutisht. Zyshbelina ka një lloj interesimi ç'do të, okay, kur ne ikim jashtë dhe kemi marrë nga eksperjenca e tjerëve, histori që ka kohë që ndodhe edhe përsëritet. Çfarë ndodh me studentët e huaj që vinë tek ne? Çfarë ndodh për shembull me provimet që ata të japin tek ne? Si bëhet ky lloj shkëmbimi, po nga kahu tjetër? Në fakt synimi i fshehtë i shumicës universiteteve kudo, jo vetëm në Shqipëri, pa kudo, është që të vjelin ose të marrin, të thithin kontingjente studentësh të huaj kryesisht, dhe kjo është duke u bërë shumë komerciale. Pra universitetet tani këndë botës janë duke u bërë shumë kompetitive, garuese në këtë dimension. Kështu që një vend i rëndësishëm i kushtohet edhe prurjeve që vijnë nga studentët jashtë. Ne jemi në fillime akoma më tepër te kjo pjesë, por çfarë ndihmon fakti që me zgjerimin, për shembull flasim për institucionin që përfaqësojmë, zgjerimi me programe të reja në të gjitha fakultetet, jemi 5 fakultete. Përshtatja e planit mësimor, e kurrikulës, e lëndëve sipas modeleve perëndimore e bën shumë të lehtë, dhe ne kemi pasur shkëmbime edhe me pedagogët që e gjejnë shumë të lehtë fushën e tyre të ekspertizës në institucion, por edhe me studentë që kanë ardhur, kanë bërë PhD, kanë bërë studime master, dhe në këtë mënyrë është lehtësuar aksesi i tyre, sepse ka përputhje lëndësh pothuajse të plota. Dhe infrastruktura është, nëse nuk e gjen një lëndë tek shkencat humane, në kuptimin e fakultetit, mund ta gjej tek shkencat e edukimit, mund ta gjej tek artet liberale, sepse tani jemi në një botë ndërdisiplinare, themi, pra disiplinat e ndryshme gëshetohen me njëra tjetrën, dhe na ka ndihmuar shumë, për të thënë të drejtën, në këtë gjë, një filozofi e re që kemi krijuar, një model i ri që kemi krijuar, që është sipas një targeti krejtësisht europian dhe perëndimor, që është diplomë e madhe, diplomë e vogël e quajmë ne për ta thjeshtuar, në kuptimin e major që i thonë që njihet jashtë, dhe minor. Pra një profil, ne kemi dhënë çdo diplomë të madhe në shkenca juridike, por për shembull, dhe mund të bësh një diplomë të vogël në komunikim, në marrëdhënie ndërkombëtare, ose mund të bësh një në edukim dhe pastaj ta kombinosh me psikologji. Dhe kjo është ide, në një farë mënyrë rrit opsionet e punësimit. Kjo është që të jep të një profesionin në diçka që mund të hyjë në punë. Do të eksploron dy fusha. Pa. Në këtë kuptim ti bësh i punësushëm në dy drejtime të ndryshme, në dy industri të ndryshme. Diplomë madhe. Ti madhe ke marrë. Ti ke pasur dyshën brenda, se ke qenë komunikim, që në herë të parë ne kemi pasur në gjenes të gjë, ke bërë komunikim, po me profil marrëdhënie publike, kështu që ka qenë titulli. Shumë gjëra kanë ndryshuar, ama rëndësia që kanë ndryshuar për mirë. Tani me dy fjalë semi në 30 sekondë të fundit, vlera shtuar e gjithë kësaj historie që ne e quajtëm sot, edhe do e quajmë për një kohë gjatë, ndërkombëtarizimi është shumë i lartë. Në dy fjalë. Vlera e shtuar është cilësia. Unë do t'i mëshoj cilësisë. Pra, se ky nuk është turizëm universitar. Ky nuk është, pra, nuk është diçka, vjen edhe me këto, padyshim përfitime, kënaqësitë vogla. Por kryesoria është që përmirësohet mësimdhënia dhe bëhet më eficient institucioni dhe studentët marrin më të mirën e mundshme dhe bëhen padyshim të ngjashëm, të njëjtë. E gjejnë veten njësoj si në UET, ashtu edhe kudo tjetër, dhe ka plot studentë që na e thon këtë gjë, na e përmendin këtë. Kjo është kënaqësia më e madhe që marrim ne nga ky proces. Ti je studente sot në UET është njësoj sikur ti je student në një universitet evropian. Ti ke shok klase që janë nga Holanda, nga Gjermania, nga Anglia, ti ke pedagog që flasin anglisht, ti ke kurrikula të ndërkombëtarizuara. Kështu që ne jemi kudo. Kam dy sezone që them do të rikthehem bankave të shkollës, kështu që nuk e di deri në orën 10 jemi në këtë zonë. Do shkojmë në Erasmus. Okej, super. Unë kam qenë europian kur kam pasponuar, kështu që ka patur një lloj fleksibiliteti. Po jep zemra apo jo? Për masterin sidomos që jeni ju është plotësisht. Ne kemi çuar 200 studentë tani jashtë, kështu që ky është një numër jo i vogël. Okej, Zysh Bilena Budini, dekan e Fakultetit të Shkencave Humane, Edukimit dhe Arteve Liberale. Faleminderit shumë që ishe këtu mëngjes, ashtu sikur se faleminderit Katrina Çabiri, drejtuese e projekteve dhe partneriteteve pranuet. Punë të mbarë dhe sezon të ri të mbarë.
Faleminderit. Miq, ne shkëputemi këtu, i themi vetëm pas pak ku e kap vazhdon.